Drejtoria Vendore Policisë Tiranë, në bashkëpunim me Drejtorinë e Përgjithshme të Agjencisë Kombëtare të Ushqimit, finalizon me sukses operacioni policor të koduar New Start. Në kuadër të këtij operacioni, u arrestuan shtetasit Alfred Mahmuti, 45 vjeç, banues në Tiranë, me detyrë inspektor tereni pranë Agjencisë Kombëtare të Ushqimit. Erlinda Dervishi, 31 vjeçe, banuese në Tiranë, me detyrë inspektore tereni pranë Agjencisë Kombëtare të Ushqimit, Dega Tiranë. Arrestimi i tyre u bë pasi gjatë kontrolleve të ushtruara ditën e djeshme nga strukturat e Drejtorisë Vendore të Policisë Tiranë dhe Agjencisë Kombëtare të Ushqimit, në dy subjekte thertore është konstatuar licencim në kundërshtim me kriteret ligjore. Policia e Tiranës po vijon kontrollet në mënyrë intensive për evidentimin dhe goditjen e paligjshmërisë apo raste të abuzimit dhe shpërdorimit të detyrës nga punonjës të këtyre strukturave.